Rudina Hajdari bën deklaratën e fort në parlament, kam qënë viktime dhunës. Ditën e sotme, deputetja Rudina Hajdari, teksa fliste për të drejtat e grave, ka bërë një deklaratë të fort në parlament. Ajo ka treguar se si shumë gratë të tjera shqiptare kanë qënë viktime dhunës dhe jo asaj psikologjike. Hajdari bëri thirrje që duhet t'i vi fund dhunimit të grave dhe duhet të merren sa më parë masa. Një gjyqtare u vra në mes të rrugës si një kafsh, ky parlament nuk bëri asgjë, në 2 muaj janë vrarë 7 gra. Kjo është një emergjencë kombëtare, gratë sot nuk janë të mbrojtura, gra e vajza dhunohen çdo ditë. Më vjen keq që sot flas ende për gra e vajza që vriten çdo ditë në rrugët e Tiranës. Ju sot që po bëni, reklamoni se roli i grave po rritet, ndërko që ato po vriten. A e kuptoni sot se ne jemi të gjitha viktimë të këti parlamenti, për mua është problemi thellë, u shpre fillimisht ajo. Më pas deklaroj para të gjithve se ajo vet ka qënë dikur viktimë dhunës. Deklaroj para jush se edhe unë kam qënë pre dhe viktimë e dhunës, nuk flasë për dhunë psikologjike, jemi të gjithë viktima të këti fenomeni edhe në naime kur jetonte në komunizëm, edhe unë, por edhe fëmija im nuk duhet të jetë më viktime dhunës. Unë të pakten i mora forcat se jetova në një vënd si Amerika, ku me armatosi me të gjitha mjetët që unë të luftoj sot.